Není tenžíre, váš domčič tojm, ní líter, me čumošt. Váš domč tojm šečer, un po šlo ištet lukđile šečer, por ju mund të përshtat një shëqirin si pas shijeve të juaja, nëse do një me ambël, më shtoni një lukëgjillë më tipër, ose një lukëgjillë më pak. Vazhdojmë brenda të qumë shtë të qtojmë 3 lukëgjillët pluta me mjavë, si dhe 3 lukëgjillët pluta me një shiste. 2 lukëgjillë me kakao, dhe me njëherë vazhdojmë që të përzijem mirë, që të sigurohemi që brenda nuk do në ambesin trupa. Vazhdojmë tani që të zjejmë kremin në zjarr mesatar, diku për 5 deri në 6 minuta, por ju lutem që ndroni afër duke e përzier vazhdimisht derisa kremi të trashet. Tani që kremi është trashur mirë, e kemi larguar nga zjarri dhe është val i nxehtë. Duhet fitoni një trashësi, kështu si kjo. Kremi val i nxehtë, do qëtojmë 30 gram çokolat dhe 75 gram margarin ose gjallë të pak fibur. Dhe vazhdojmë përzijen me njëherë, nga dhekësia e krimit, çokolata dhe margarina dhe të shkrihen me njëherë. Tani marim disa gota, por gotat duhet që t'jen të lagura me ujë, pra unë kam shtuar në brenda ujë dhe po vazhdoj kështu që të rrotulloj ujin në gotë. Në këtë mënyrë, nuk do ngjiten ëmbëlsirat për gote dhe do të mund që t'i largojmë shumë lehtë. Tani me kremin e përgatitur, i mbushim gotat. Tani, kështu gotat e mbushura, lejojmë që të ftohen në frigorifer, diku për 1 orë, dhe pas 1 ore vazhdojmë që t'i japim formën dhe t'i dekorojmë. Tani që janë ftohur, mjaftueshëm ëmbëlsirat në frigorifer, vazhdojmë që t'i largojmë nga gota, pasi gotat ishin të lagura me ujë, do të mund që t'i largojmë shumë lehtë. Thjesht do të largojmë njërë pjesën e qoshave. Me njëherë i shtrojmë në kokos. Tani me ndihmën e një thike, vazhdojmë që të prejmë, kështu diku 2 cm. Dhe përsëri do ta lyejmë me kokos. Tani që i kemi përgatitur gjitha, vazhdojmë që në mes t'ju shtojmë pak krem pana për ëmbëlsira të rrahur mirë. Shtojmë kisë cilën njerë. Tani si për së cilës, shtojmë edhe nga një pjesë. Vazhdojmë që sipër t'i dekorojmë edhe pak me shlak krim ose me krem pana të rrahur mirë, dhe nëse brumi ju duket që ju ka mbetur i butë, mos keni frikë, ashtu ishte edhe imi, por kur t'i bëni me kokos, do forcohet përsëri dhe do qëndrojnë kështu sikur po i shihni në video. Dekorimin mund t'i bëni sipas dëshirës së juaj, unë do t'ju shtoj. Dekorimin mund t'a bëni sipas dëshirës së juaj, unë po i shtoj nga 1 liter. Dhe pra të dashur miq, në këto momente, ëmbëlsirat janë gati dhe mund që të vazhdojmë që t'i shijojmë më njëherë.